Mesazhi kur ushtria të kthehet në Kosovë është militarist dhe thirrje për dhunë. Kështu vlerësojnë aktivistët në Beograd shfaqjen e grafiteve në rrugët e Beogradit dhe qytete tjera. Ata kanë shprehur shqetësimin për mungesën e reagimit të shtetit. Këto grafite janë pasojë mënyrës së politikës së Serbisë ndaj Kosovës, mungesës së dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, nëse kemi negociator që nuk mund të ulen bashkë pa ardhur gjysma e botës. Kjo është pasojë kur të gjithë thonë se duan paqe dhe kur paqja nuk është zgjedhje politike. Atëherë grupe të tilla marrin një hapësirë dominuese në publik. Edhe pse grafite me mesazhe kërcënuese kur ushtria të kthehet në Kosovë nuk janë të firmosura, besohet se pas tyre qëndrojnë grupe të djathta. Sipas aktivistëve në mesazhe të tilla nuk ka as patriotizëm e as traditë, sepse flitet për angazhimin e ushtrisë kundër një kombi. Dhe për këtë, këto mesazhe shihen si politike me synim të mashtrojnë opinionin. Realiteti nuk ka lidhje me ato ëndrat e nacionalistëve serb. Kjo flet në favor të faktit se është një reagim humbës ndaj krimit të një narrative që nuk ka fare qëllim të realizohet. Ata duhet të kuptojnë, më vjen keq, por Kosova po ecën në rrugën e saj. Është krejtësisht e kotë të mendohet që ushtria e Serbisë do të kthehet në Kosovë kur Serbia është e rrethuar nga vendet e NATO-s. Prandaj ai grafit është mbi të gjitha budallallëk, i pasaktë dhe i rrejshëm dhe plus është një lloj thirrje për dhunë. Organizatat jo qeveritare po përpiqen të pastrojnë këto grafite, por nga autorët marrin mesazhe se nëse fshihet një grafit, ata do të bëjnë 100 të njëjtat.